dalë, mësë me të bëtë të loshe, ty se për të myshtin, ty bile tëpshtë. Jena dalë, jena hië. Jena jesë në sësës gjodës. Në sësës gjodës, punta të shkive rene, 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 rene. Jena hië livodhëve, e në përbajit, e jena dalë, në për, e në shku në tërdeftë, ku e në konë, në ora tërdeftët, e në shku, keni gruën me një kërë, ma je kërë, si që gjëjtën atë gruën, kërë vrajten, deken të ke lanë grun, na qështë, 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 veç më se shëhëm. E theke, qërë, do i lidhëm, ja lidhëm qika, shamijat në fëtë. Nuk janë theke këtë zhena, po këtë janë devojka, milici, devojka theke janë. U të shumpej me orën, u të shumpej me najmë orën, qika të më dhe olyë, që kemi këshu me veti. Unë gjithëm për pjetë, në shku më tërdeft, apeta që kujnë akom. Shku më tërdeft, nejtëm ja 2-3 ditë që ashtu më tërdeft, ata krejt kahna, ose shi kahna, milësia, kahna. E zëtë mësu zëtët shumë, ma më njëro deka, se më ronë dyrë tyle, ma. Kry 3 ditë e lajëtën. Hajde, tha me, kush i grok të i traktyrit? E kisha një djollë të kunotit vëgjel, edhe një i miki të tërdeftit, traktyrat e mëdhej, rëkëvitat mëdhoja, hipën thmija si për vretën, musëm dzonë i veni ku me hip, unë e mas traktyrit të go. Kërë nalë një gjipë me milisë, të shkëllë e bajtë zës, tha. No, tha, mësë tëtë, thash, je, së patut, la, je, mësë tëtë. Tha, që të tha, këni me shdrypë kredin, bajis një farë, da orat bajisë, në konë në shkëllë, atë në onë gjënë tome, në onë gjënë kretë, fiën, fiën, rëth, ka gordë, ka teli, atë e orë, rëthurë, në atë milicija atë. Hinën pe kopin djelë të ri, ka hëshë kap, dhe kapë e djelë të grejtë, në onat, grejtë, në kapëshin për thmija, së të tëshin, kër i mëshë dy kire, thmiji, i një mërën e qumë në të kire. Kër e në tha, hajde tash, bërgjiju, hajde. Hajde, drenarës të në shku. Thmin, ata burat të bëshën kamionat, ku qunë zëtë e ditë, ma, të piskot. A ne grove në... A në këthymë anë e herë ata burat? Po, valohi, në ashtaj në këthylë e shkem, po ku me ditë, ka i kanë që ata, nuk di veç me tretë. Dhe vëgjil, bre, thmin, ja, o, zëti, no. Hajde, tha, drenarë, dullën, qëtë dhe se bepa, në strehun. Unë tha një shko, tha në Ferenikëll më jëqu, ku për neve, për në qënë Ferenikëll, në kollin, burën piskon, thmija, koshin thmija, në kapshin thmija për tesha, ku dojme në qënë neve, tash me në mytë, ku shku ma te dule dhe se be, për në strehun, hinë ma ne, në mirë bëllë, kur dhe sretë, Tha, ku për deri me shku? Tha, s'kejmë na ku me shku, veç që sajt. Nejtëm që ashtu dhe ditë aty. Dhe, ku dikush, kush kish bëk në adho, kush s'kish. Rishë ma shumë kena dëru, se që kena hangër. Me uje, me qka kena mujtë, kena asish, që shtenje kena lëgë, gëjnë. Kur tha, ka për dhe hajde, tha, tash mi qu ku i një kërë. Ku me shku? Tërdeftë. U dhje qka jeme, na kena nejtë. Kela ne 6 muja shpiva, më të vëtë gotin e për molje, në për kasë mëst, ka kena mujtë, djelë të au qkepen dikush berish, dikush anej, dikush haj zëtë, djolin tem, një qatë matë vëgjën e këshin pas në, se në di kësë është qitë, atës shkë kërkush. Ske gjithë, gjithë, të ske gjithë, asë ta kove të shkërëm, edhe i era shkërëm që shivje këti venë, i era shkërëm i ka urtë. Ske gjithë gjojnë, lëllatë zëtit, ske gjithë këtë të rejë kërë.